po përdorte telefonin në tualet, vdes, ish-asistentja deputetit, zbardhet shkaku ngjarjes tragjike, ja çfarë shkruajnë në raportin e prokurorisë. Një vajzë 25 vjeç nga Rusia, quajtur Anastasia Sherbinina, ka vdekur nga një goditje elektrike pasi po përdorte telefonin e saj në banjë. Vajza ruse po karikonte telefonin kur godit nga rryma elektrike në shtëpinë e saj, thon mediat ruse. Ajo ka punuar si asistente një deputeti në Rusi. Autoritetet dhe policia ruse ka paralajmëruar se po ndodhi një sërvdekjesh nga goditja elektrike tek të rinj që përdorin telefonat në tualet. Ajo shkoi në tualet para se të flinte dhe kishte telefonin me vete. I kishte mbaruar bateria, kështu që ajo e futi në karikim që të mos ndahej nga telefoni teksa qëndronte në tualet. Telefoni i saj u godit nga një rrymë elektrike dhe vajza vdiq në çast. Policia kuptohet se po jeton rrethanat e vdekjes së saj, u tha në një raport.